të vota. Dhe sigurisht kjo është rrugë gjatë. Këtë targeti juaj rreth 50.000 vota. Ne besojmë që ne do kemi të gjitha mundësit, duke parë parasysh se si po hecen dhe procesi mbledhjes firmave, të gjitha sinjalet janë që ne të paktën do të pesfishojmë të vota. Na tregoni pak edhe për firmat, zotë Shabani, lutem, parasysh se ju keni depozituar sot kërkesën Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por do duhen edhe 3.000 votat, edhe për kandidatin, edhe për të shkuar më tej tek Këshillat Bashkiak, do t'ju duhen këto firma. Keni nisur për javën së kaluar, apo jo, po diskutonin pak më herët bashkë mbledhjen e firmave, aktualisht në cilën fazë jemi dhe mendoni që deri në datën 27 kur është afati fundor, sipas Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të keni mundësinë 3.000 të keni të paktën në tavolinë për komisionin? Atëherë, në këtë moment që jemi, po? Ne kemi mbi 3500 firma që janë mbledhur vetëm javën e fundit. Po. Objektivi ynë është që të mbledhim 10.000 minimumi i poshtëm, ndoshta me shpresë 20.000 në gjithë Shqipërinë. E kuptoj. Pse? Sepse në rastin ton, zgjedhjet janë me 2 raunde. Pra, ndryshe nga partitë, këta që ju patë në televizor, këta kanë deputet, dhe ligji këta nuk i detyron të bëjnë asgjë, mund të regjistrohen në çdo kohë në zgjedhje. Në rastin e nisë mësturje, duke qenë se ne në të zgjedhje do marim pjesë të vetëm, ne na duhet mbledhim 3.000 firma në çdo bashki. Për ne është raundi i parë për të parë, për të komunikuar me votuesët, me mbështetësit tan, dhe për të parë deri ku e kemi këtë mbështetje. Piksunimi juaj është për 61 bashki të vendit? Jo. Atëherë ku jeni fokusuar? Atëherë, ne jemi fokusuar në zonat... Edhe qytetarët të dinë ku të firmosin tek... Ne jemi fokusuar në zonat urbane, po? Për shkak sepse edhe në zgjedhjet e kaluara, zonat urbane ishtë, ne kishim mbështetje më të madhe. Pra Tirana, Durrësi, Elbasani, Shkodra, Korça, Vlora... Jon... Le, themi në këto qarqet e mëdha, kryqindrat e qarqeve. Pra, Tiranë, Durrës, Korçë, Elbasan, Vlorë, Fierë, Shkodër, Lezhë. Dhe fokusi, beteja jon kryesor do jetë në Tiranë. Do jetë në Tiranë, sepse në fakt 1/3 popullsisë jeton tonë këtu, interesat ekonomik të qytetit janë përqendruar këtu, po edhe interesat ekonomik të Shqipërisë janë përqendruar këtu, dhe nga këtu ne mund të ngjallim shpresën dhe optimizmin për progresin e Shqipërisë. Pra, e kemi parë këtë betejë si një rrugë shumë, si një element ose një hap shumë i rëndësishëm në një rrugë të gjatë, ku ne synojmë të japim fund tranzicion 32 vjeçar. Pra, të japim fund asaj që nisëm diskutimin sot, ndoshta edhe pak me grind, sepse ky është mlefi që ndjejnë të rinë sot. Janë marë peng nga një klasë politike që përfaqësohet nga tre vetë. Tre vetë, në jo tre parti, as tre qeta jo, janë tre njerëz që nuk ngopen me pushtet, nuk ngopen me para, dhe që kanë arritur në pikën që janë bërë shumë të ngjashëm me njëri tjetrin. Mirë, por më 14 maj, pse një qytetar duhet ta çojë votën e tij tek nisma thurë që do të jetë në fletën e votimit? Ku ndryshoni ju nga partitë e tjera të mëdha, ku dihet polarizimi PD-PS për çdo zgjedhje, si lokale ashtu edhe të përgjithshme? Pse duhet që ai tiku në fletën e votimit të shkojë tek thurja më 14 maj? Për çfarë do t'i ofroni ju qytetarëve? Sepse ne jemi krejt ndryshe. Ndryshe si, me fjalë, me vepra, çfarë jeni ndryshe? Çfarë ofroni ndryshe? Do më japësh mundësi të sjarrem të gjitha. Prandaj un kam ne jemi krejt ndryshe nga njerëzit që kemi rreth e përqark. Pra në qoftë se këto partit kanë rreth vetes biznesmen, gangster dhe grupe kriminale, ne kemi inxhinier, pedagog, jurist, avokat. Pra kemi njerëz të zakonshëm të këtij qyteti, njerëz shkolluar, njerëz që e duan këtë qytet. E dyta, ndryshe nga këta, që i kanë ndryshuar qoftë qëndrimet për njëri tjetrin, akuzat për njëri tjetrin, qoftë qëndrimet për çështjet publike, ne kemi qenë konsistent me kauzat që kemi mbrojtur. E treta, sepse ne kemi rezistuar, ndryshe nga ata që e kanë lënë rrugën mes, kanë provuar dhe kanë ikur, ne kemi rezistuar dimrave që kanë kaluar. Po, keni rezistuar për ta bërë bashkë bisedë.